Ministria e Bujqësisë ka nisur certifikimin e produkteve shqiptare, një proces i cili do të shtrihet në kohë dhe pritet të jap vlerë produkteve shqiptare. Për të folur më gjatë, ne kemi në studio Julia Sinanin, eksperte për certifikimin në Ministrinë e Bujqësisë. Përshëndetje Julia dhe mirë se na ke ardhur në studion e RTS24-s. Ministria e Bujqësisë ka certifikuar 4 produkte shqiptare. Çfarë do të thotë kjo për konsumatorin dhe prodhuesit, Julia? Atëherë kjo do të thotë 4 produkte të certifikuar, 4 produkte të cilat le të themi tani kanë një brand, jo vetëm për konsumatorin shqiptar, por edhe për konsumatorin ndërkombëtar. Janë 4 produkte të cilat le të themi ne i kemi mbrojtur tashmë, siç ishte rasti i mbrojtjes së çubletës në nivel po themi UNESCO, dhe produktet ushqimore kanë atë mbrojtjen e tyre në një farë mënyrë UNESCO. Ne kemi 4 produkte të cilat janë Mishavina, djathi Mishavinës, i cili është një djathi i cili është prodhuar në mënyrë artizanale 100 vjet më parë, por vazhdon të prodhohet edhe në ditët tona në bjeshkët e Vermoshit dhe të gjithë pjesës Alpeve, dhe ky djath mori certifikimin si produkt i tradicional. Që do të thotë ka një certifikim nga një grup ekspertësh dhe sipas një ligji ku do të thotë se këtë djath e ka territori jon dhe është si një produkt tipik shqiptar. E njëjta gjë ndodh me djathin e Zim, që është një produkt në Veleçik, në Han të Hotit, që është prapë një produkt shumë interesant. Kemi mjaltin e bedunitës së Florës, që është një mjalt i mrekullueshëm i përmetit, dhe kemi prap djathin, një djath të Dibrës, i cili ka një veçanti sepse prodhohet dhe nga le të themi nga qumshi i dhive autoktone. Të gjitha këto bazuar në një dokumentacion po themi shkencor dhe ligjor nga një grup ekspertësh që është një bord pranë Ministrisë së Bujqësisë, tashmë kanë certifikimin për katës për të quajtur produkte të prodhuara në mënyrë artizanale në këto zona. Po, Julia, cilat janë disa nga hapat që ndiqen për certifikimin e gjithë këtyre produkteve që ti përmende? Dhe sa e lehtë është apo e vështirë është të certifikohet një produkt? Atëherë, unë do thoja që ky është një rrugëtim shumë i gjatë, i cili ka nisur shumë vite më parë, ndoshta edhe 7-8 vite më parë, ku le të themi ka qenë gjithmonë kjo ndjeshmëria e ekspertëve, po themi personave që merren me zhvillimin rural, ata që kanë një lloj ndjeshmërie shumë të madhe për këtë lloj qasje, ata që kanë lobuar që kjo nisëm të ketë një draft ligjor dhe pastaj të kthehet në një ligj dhe pastaj të kthehet në një udhëzim etj etj. Është një rrugëtim shumë i gjatë, i cili filloi të konkludohet para 3 ditësh, ku këto 4 produkte tashmë kanë certifikimin e duhur për të quajtur produkte tipike shqiptare ose produkte të prodhuara në mënyrë artizanale. Dhe ky është një certifikim i njohur edhe nga drejtoria e patentave dhe nga AKU-ja dhe nga të gjitha institucionet të cilat kanë, po themi, tagrin ligjor për ta dhënë këtë lloj certifikimi. Priten produkte të tjera të certifikohen? Pa tjetër, dhe i thashë që është një punë që përdojtë paralel, midis organizatave ndërkombëtare, është Gizi si pjesë e përfshirë në këtë projekt, ku ata kanë bërë një punë shumë të madhe ndër vite, do thoja. Ka një list diku me 20 produkte, 21 produkte të cilat presin të certifikohen. Që do të shkojtë grupi ekspertëve do të shkojtë të bëjë monitorimin në terren. Do bazohet në storytelling, pse të themi ne që ulliri i Bardhi Tiranës është një produkt autokton, ku e bazojmë në këtë qasje, kush janë storytelling, çfarë tregojnë gjyshritan për këtë histori. Dhe kjo është një dosje, po themi, voluminoze, e cila përgatitet nga gjithë grupi ekspertëve, merret në shqyrtim dhe pastaj kjo dosje çohet në institucionet përkatëse për të marrë certifikimi i produkteve tipike. Punë goxha e mirë dhe cilësore. Punë shumë interesante. Sa janë të njohura produktet tipike shqiptare në tregun e huaj dhe a ndihmon ky certifikim për t'u lançuar më lehtë në tregun e huaj?
Pa tjetër, ky është një certifikim i cili është një vlerë e shtuar për eksportin. Produktet tona tashmë janë të njohura në tregun e huaj. Sigurisht ne nuk i përkasim bujqësisë intensive. Ne i përkasim një bujqësie pak më organike, artizanale, dhe këtu duam ta kemi dhe më shumë orientimin, sepse në një farë mënyrë këto produkte që ne diskutuam, këto produkte që morën certifikimin, kanë një sasi të limituar, që do të thotë flora nuk mund ta kthej këtë në një lloj, po themi industrie kreative, por ne kur themi për mjaltin e betunicës dhe për florën, ne themi për përmetin, ne themi për një zonë të caktuar, ne themi se si aktualisht flora janë 7 të, po themi, fermer që sot kanë mjaltin e betunicës si produktin e tyre më të rëndësishëm për të shitur. Kështu që le të themi në një farë mënyrë i vlen edhe grupit të fermerëve, zonës gjeografike nga vjen produkti, është një qasje pak më gjerë se sa individëve të caktuar. Për sa i përket eksportit, është një punë ende e madhe. Që do të thotë ka përsëri këtu një grup ekspertës që po merret me gjithë, po themi, dokumentacionin, ka një asistencë të vazhdueshme nga Ministria e Bujqësisë për të gjithë ata prodhues, agropërpunues apo fermer të cilët duan të eksportojnë për të bërë gati dosjet e tyre fizike apo elektronike për të eksportuar produktet e tyre. Aktualisht produktet të cilat kanë më shumë eksport, që ne po themi i quajmë edhe si produkte tipike ose gjysmë tipike, do thoja, sepse pastaj këtu nuk është se ne kemi një certifikim për këto produkte, janë kryesisht çajrat, bimët medicinale, janë fruta perimet, që kanë zënë një, po themi, buxhet të konsiderueshëm në pjesën e eksporteve. Julia, ti tregove diçka për historikun e këtyre produkteve që sapo janë certifikuar. Ku konsiston mbështetja e ministrisë për certifikimin e tyre? Pra, ku bazohet? Atëherë mbështetja e ministrisë, le të themi, është enti, është institucioni i cili e ka asistuar procesin nga fillimi deri në fund. Që do të thotë, ka pasur incentivën e ministres për ta ndjekur nga fillimi deri në fund këtë proces, ku ka ngritur këtë board që është legjitim, ka bërë një ligj se kush mund të quhet dhe kush janë procedurat që ky produkt të quhet një produkt me tregues gjeografik apo një produkt me i prodhuar në mënyrë artizanale, ka asistuar dhe ka ndjekur të gjithë procesin nga afër, ka shtyrë institucionet që nëse po themi burokracirat ndonjëherë janë shumë të lodhshme dhe për grupet e fermerët dhe për artizanët të jenë pak më të përshpejtuara, që do të thotë ky është një proces që ne na vlen të gjithëve, sepse në fund të ditës ne të dyja dimë shumë mirë që brandi është shumë i rëndësishëm. Ti mund të prodhosh një produkt shumë të mirë në malsinë e madhe apo në përmet apo në gjirokastër, por nëse ky produkt nuk ka një storytelling, nuk ka një etiketë, nuk ka një po themi një komunikim të mirë, atëherë i bie që puna ka ngelur për gjysmë. Kështu që prodhuesit po prodhojnë shumë mirë dhe Ministria e Bujqësisë së bashku me ekspertët, së bashku me projektet përkatëse, po i ndihmojnë që ky paketim dhe ky marketim të ketë qasjen e duhur për të shkuar te konsumatori fundor. Julia, unë të përgëzoj, ju përgëzoj në emër të studios RTS 24-s për gjithë sukseset e arritura dhe për gjithë produktet që ju certifikoni dhe promovoni prodhimin shqiptar në fund të fundit, që është për të qenë proud për këtë. Ishte kënaqësi dhe për mua. Gjithashtu e dashur. Faleminderit.